Në fshatin Ninat në Konispol është zhvilluar takimi i dytë i Akademisë për studimet e qamërisë. Personalitetet e treves së qamërisë, por edhe banorët e zonës, kanë marrë pjesë në këtë sesion, ku është përkujtuar figura e rilindasit Hoxha Tasinit. Në shtëpinë e tij muze që ndodhet në fshatin Ninat, historiani Selman Sheme ka kujtuar rolin aktiv që Hoxha Tasini ka luajtur për çështjen shqiptare gjatë gjithë jetës së tij. Në mbledhjen shqiptare të Prizrenit dhe njëkohësisht në mbledhjen e Prashërit. Dhe të Dibrës. Në këto tre kuvende ka vëmëtari aktive Hasan Tasini, kur fillon aktiviteti i rilindasve shqiptar, luftëtar për mbrojtjen e jugut nga coptimi, është Preveza. Mbledhja e zakonshme e lidhe shqiptare të Prizrenit të Prevezës, ku Hasan Tasini, Sami Frashëri, Abidjel Pash Dino e tjere tjerë kanë një rol përcaktues. Kjo mbledhje Prevezës nuk u realizua. Nuk u realizua sepse pat protestat të mëdha të organizuar krahas tirash edhe nga patrioti madh Hasan Tasini me manifestime dhe demonstrime në rrugët e Prevezës që ndaluan punimet e kësaj marrëveshje, kësaj konferencë mbledhje të kundërisht marrëveshja midis Greqisë dhe Turqisë. Ndërkaq ish deputeti Tahir Mojedini dhe aktivist i njohur i çështjes çame, ka theksuar se Akademia për Studimet e Çamërisë e krijuar së fundmi do të punoj për mbledhjen dhe dokumentimin e fakteve politike historike dhe rolin që treva e qamërisë ka luajtur për çështjen kombëtare. Ai tha se duke nisur nga shtëpia muzeje Hoxha Tasinit, që duhet të vihet në funksion, detyrë është të konservojnë të gjitha pasuritë kulturore dhe historike të zonës. Aktiviteti dhe puna e Hasan Tasinit është shumë e madhe, por ne vo fokusuam që Akademia Studimi për Qamërinë ta promovojë ke shpia filozofit, rektorit partë të Universitetit Stambollit, Hasan Tasinit. Akademia është krijuar për të vetë mërësye që të lumtohet dhe historia e krahinës të shqiptarëve të qamërisë të bëhet në bazë shkencore. Mjaft me dilin datatizëm, të gjithë e duam krahinën e qamërisë, por të ne me akademinë, në mënyrë shkencore, me ulëmtimet e historianëve, të akademikëve, do ta çojmë këtë punë për zgjidhje përpara.